Shumë pak rrush nga këto vreshta të Rahovecit mbeti në gjendje të shëndosh. Breshëri që ra ditëve të fundit në këtë anë e dëmtoi shumë këtë kulturë bujqësore. Prandaj kultivuesit nuk kanë hesap të punojnë më për këtë vit, pasi sasia është shumë e vogël. Ata që derdhen mundin e hargjuan mjete financiare në vreshta, po ankohen se ky vet u shkoi huq. Kom një këtëra 20 ari vneshtat i ka prish kom 35 ari muskat italian, ato i ka prish një 50% kom vranacin, ajo 70% i prish në i shkatrun. Pi breshrit, kom Moldavien 68 ari, ajo është 50-50, sidomos këtë pjesën e Rahovecit që e kap, deri ka Pataqani nelt, pi ullkryqit të Rahovecit, deri të ullkryqi poshti mullinit Italiagës, ati jonë të prishun kretë vneshta që ka kapë, i ka totalisht gati 70% i ka shkatru. Regja thot që kur vjen puna tek dëmshpërblimet, komisionet e krijuara u avonojnë procedurat për kompensimin e dëmëve nga fatkeqësitë natyrore. E mira sipas tij do ishte të mos u ndodh fare ky dëmtim, ose të parandalojë një gjë e tillë nëpërmjet masave mbrojtëse. Kështu ky fermer po thotë që në të kaluarën ekzistonte një mundësi, por që më nuk po praktikohet. Janë kona të amburuja, ta mirëshin vesh një gjysor ose 20 minuta para se kur filloj keme murmuru, mershin informata pi Prishtinës, s'di pi kajt, kryesore tani fillojshin i shkrep ata, ale kur i shkrepshin, ata bike shivi mirë, po u shkrike, akulli nuk bike. A mas luftës është që 2 herë që po në kap breshri. Këtë formë të shpëtimit të kulturave bujqësore e mban mend edhe një fermer tjetër nga Rahoveci që u dëmtua goxha shumë. Kanë gjujt me reketa, kanë gjujt të rejt nelt, e kanë shkri, edhe mo vike vetëm shi, breshën s'ka pas. Që tash ato metode kanë hup, se ka pasën 3 vjetë në Rahovec që kanë gjujt, edhe s'ka pas mo probleme kur farë. Ka pas ka pak, jo që ashtë si tash, shtash kur farë s'ki. Kultivuesit e rushit po tentojnë vetë të shpëtojnë diçka. Ani pse janë pesimist që mund t'ja dalin. Me shku, ajo me siguri ka me shku donë, po qëpse na e stërpikim edhe një herë, po qëpse mundit diçka me pështu, falinderit që jo, që shtu. Në shoqatën e vreshtarëve vlerësuan se dëmi është i madh, e ministria nuk ka mjete t'u ambulojë të gjithëve humbjen që u shkaktoi moti i keq. Buxheti i Ministrisë Bujqësisë është jo i mjaftueshëm për me mbulu këto. Fatkeqësisht e njëjti brez edhe vitin e kaluar ka psu. E që të mos vi puna tek dëmshpërblimi ose që kërkesat për një gjë të tillë të jenë më të vogla, edhe kryetari komunës, banorët e së cilës në përqindje më të madhe merren me bujqësi, thotë që në niveli qendror duhet të mendojë një zgjidhje që të parandalohen dëmtime të mëdha. Idris Vehapi thotë që përkundër që kjo nuk është punë e lehtë afat shkurtër, fermerët kanë nevojë të kenë të mbrojtura tokat e tyre. Jo vetëm Rahoveci, po krejt fushat e hapura që mbillen, edhe patatet e vushtrisë, edhe fushat tjera që mbillen edhe me kultura tjera të grurit misrit, ka pas punktet e cilat kanë bërë mbrojtjen në aspektin që folëm ne, ka pas në gjitha ndaj Kosovës, ato janë gjonat e cilat nuk mborën për nivelit lokal. Por çështja e mbrojtjes së kulturave bujqësore nga fatkeqësitë natyrore nuk varet edhe shumë nga pushteti. Dekani i Fakultetit të Bujqësisë Imer Usinovci thotë që janë disa mekanizma që duhet të vijnë në funksion e që të rikthehen metodat e mëshme të mbrojtjes së kulturave bujqësore. Bëhet në një koordinim të plot në mes digasterit përkatës me qeverin dhe ndoshta për sistemin antiraketore dhe në një dakordim me mekanizmat ndërkombëtar të KFOR-it, sepse është sistem që punon në parimin e navigacionit ose në parimin e radarëve, gjithçka përkohësisht e ka ndaluar. Mendoj se duhet të inicohet me nismat e tilla, neve bujqësinë në periudhën e pastruese se kemi pas shumë keq, për fat mirë kanë filluar masat stimulative. Rusinovci thotë që një gjë e tillë ka kosto të lartë dhe është vështirë realizueshme në Kosovë. Janë shumë të shtrejta, jo të kushtueshme, por unë besoj dhe kam një përgjegjësi sepse na duhet të jemi të përgjegjës për fjalën publike kur e flasim, po që se elaborohet mirë, drejt, marrë, profesionalisht, nuk mendoj se faktori ndërkombëtar në këtë rast edhe mekanizmi i KFOR-it që ban pengesa. E në dikasterin për bujqësi në qeverinë e Kosovës thonë që nuk ka program të veçantë për parandalim, por vetëm për dëmshpërblim. Këtë vetë është hera parë që ne si ministri kemi apliku një masë që është masa për mbrojtje nga fatkeqësitë natyrore apo për kompenzimin e dëmeve nga fatkeqësitë natyrore dhe fatbarësisht tash mund të themi që kemi një masë e cila në një masë do t'i zhdëmtoj apo do t'i kompenzoj fermerët të cilët dëmtohen nga fatkeqësitë natyrore.
Ndërkaq ministri para prag Blenan Stavileci, gjatë kohës sa ishte angazhuar në Ministrinë e Bujqësisë, Pylltarisë e Zhvillimit Rural, kishte thënë që për zgjidhje finale duhet të kërkohet një model i sigurimit të kulturave bujqësore, por edhe të tokave e pajisjeve. E për të realizuar kjo, nuk është interesuar asnjë kompani sigurimesh. Fatkeqësisht deri më sot nuk kemi produkte nga ana e kompanive të sigurimeve që ofrojnë produkte për mbrojtje në një formë të fermerëve, sepse siç dihet nga ana e ekspertëve dhe nga njohësit e fushës bujqësisë, bizneset në bujqësi konsiderohen si biznese pa kulm dhe është goxha e vështirë dhe ka rrezikshmëri që të merresh me këtë lloj veprimtarie. Ndryshe, zyrtarët e Ministrisë së Bujqësisë tregojnë që së shpejti do të themelohet një fond për kompenzimin e dëmeve nga fatkeqësitë natyrore në bujqësi. Ky fond, i cili fillimisht pritet të ketë 500.000 euro, do të kompensojë dëmet e shkaktuara pas miratimit të tij.